Alvisa dhe Hyseni bëhen sërish bashk. Alvisa dhe Bushi ditën e sotme në profilin e tyre në Instagram kanë publikuar një story të njëjtë. Madje mund të themi që ka qenë Alvisa e para e cila e ka publikuar dhe më pas ka qenë Bushi. Bëhet fjalë për një rast i një djali nga Durrësi për të kërkuar ndihmë për një operacion që ai duhet të kryej. Kësaj i është bashkuar si Alvisa ashtu edhe Hyseni, të dy me një shpirt vullnetar dhe për të kontribuar sa më shumë, ato kanë bërë të mundur që ky postim të shpërndahet sa më shumë. Ato edhe një herë tjetër janë bërë sërish bashkë.